Kanë kaluar plot 17 vite që nga koha kur bota e boksit kështë një kampion të pa diskutushëm në peshat e rënda. Një i til pritej të vendosej mes anglezit Tyson Fury dhe Ukrajinasit Aleksandr Usyk me 17 shkort, por kjo meq u shtyje si pasoje një lëndimi që anglezit Fury mori në sparing nga shqiptari Agron Smakici things like that happen you know in in, in sparring like that në sparringje të mira si ajo gjëra të tilla ndodhen por ishte një goditje e pastër ai në tentim për të mahuar kokën poshtë përfundoi në bryllin tim por ishte një goditje e pastër fillimisht Unë e di se ishte një goditje, por pasaj syri ti përvëndoj në kyqin e dorës time, aty edhe mori të qara në arkad. Miliona dolar në pytje dhe një bot në pritje të kampionit të ri, Agroni në atregon se cilat ishin reagimet të stafit pas lëndimit të Tyson Fury. No, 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 nobody, everybody was very nice. Të gjithë ishin entuziastë, shumë vëllai i tij ishte pak më shqetësuar. Ai thoshte se e dija se diçka do të ndodhte. Thoshte se pse bëhet sparring nga shërrat. Gabimi ishte se ishte ora 12 e ditës dhe ne kishim ngrënë mëngjesin vetëm një orë para incidentit. Parashije që ai fillimisht të motivohej, të fillonte të, të ndjejë mirë dhe sparringu të ndodhte pas 8 orësh në mbrëmje. I Meçi i planifikuar për muajin shkurt është hyrë për datën 18 maj. Aktualisht, Agron Smakis është duke u përgaditur me boksirin tjetër, Tony Parker, dhe pritët që prapë të rikthet në kompin anglezit Fury, për para se me që të ndodhë për fundimesht. Usik është shumë i përgaditur, a i ko kondicion të mirë dhe një teknik të jash zakonshme të boksit. A i disë si të shmangët goditjeve dhe mund të mbaj një tempo të lartë të boksit që nga filim një rondit të parë e dire në rondin e fundit që ta fitoj këtë mesh, fjuri duhet të jetë shumë i përgaditur për atë ndeshje. A duhet të përdorë gjatsin e ti, të luftoj në distancë, e gjithashtu të shridzoj peshën e ti me raste, të bëj mundje me usik, sepse ati nuk i përshtatet kjo. Unë mendoj se fjuri duhet të bëj gjithë shka për ta fituar këtë ndeshje. Unë besoj se fjuri duhet ta fitoj këtë përbalje to win that fight. Deri më tani, Smakiçi në boksin profesionist ka 20 fitore, 18 nokaute dhe 2 humbje. Ai pritet që së shpejti të boksojë në njërin nga mbrëmjet e boksit, në të cilat luftojnë boksierët më të mirë në botë, në Riad të Emirateve Arabe. E shumë njerëz shkruajnë në Instagram e ai është shqiptar, ai është shqiptar, çamoj më po, emrin e kam Agron.